Kosova do të luajë përballë Turqisë, një ndeshje që vlen një bilet për në kampionatin botëror, si është situata atje, si shikojnë gjendjen e ekipit. Analistët për këto do të flasim me zotin Alban Lumi, njohës i sportit, analist sportiv. Alban, përshëndetje dhe faleminderit shumë. Përshëndetje, respekt për ju dhe gjithë audiencën që keni atje. Faleminderit ju Alban për kohën edhe për opinionin që do ndajmë për këtë ndeshje. Pyetja e vetme është çfarë pretendonte nga arreshtimi në fushë, por dhe gjendja e ekipit. Gjendja e ekipit, atmosfera është fantastike, çdo gjë po shkon ashtu sipas për te parashikimeve, ndoshta para kësaj kampanje eliminatore, por tani më themi që gjithçka po shkon sipas parashikimeve, duke ditur që 8 ndeshje i kemi pa humbur në Fadil Vohri dhe rezultatet pozitive edhe në ultim, sidomos në ndeshjen e fundit ndaj Slovakisë, pastaj në të kaluarën Suedia e Slovenia që na pruni realisht deri te ky rezultat fantastik. Ekipi kombëtar i yni me krye selektorin me përvojë tani më Franco Foda, po besoj që të gjithë lojtarët janë në dispozicion, nuk kemi probleme të tipit muskuloz, lëndime të lehta apo diçka të tillë, s'po nuk kemi informacione të tilla. Me ju thënë të drejtën, nga parandeshja me Slovakinë ne dhamë edhe rreshtimin në fushë dhe ishim të saktë, besoj e keni pa ato dhe po ngulni ju aty. Këtë radhë do ta dua më tepër kombëtaren e Kosovës apo ekipin tonë të Kosovës se sa vetveten dhe do të ndalemi me kaq sepse besoni ka shumë gazetarë nga Turqia të cilët me do e mos kërkojnë, themi kështu në thojza, të spionojnë kombëtaren tonë dhe të japin sa më tepër informacione për kombëtaren e tyre që në këtë rast është mëse normale. Andaj edhe ne po e kalojmë në normalitet një gjë dhe ndoshta po ikim pak e gazetarisë profesioniste, themi kështu, apo burimet tona po i ruajmë për vete, duke shpresuar që në këtë formë do t'i ndihmojmë më tepër Kosovës. Besoj pajtohesh në këtë përgjigje. Sigurisht që po, por të paktën një parandjej, nuk po dalim tek formacioni apo arreshtimi. Kush mendoni që do jetë sonde lojtari i ndeshjes, dhe së dyti Zhegrova për ju duhet jetë në fushë apo jo? Po ju e dini që nëse herë flasmi kot dhe dalin sakta për ata, po duhet me qenë pak të rezervuar me gjithë respektin për ju, se pak rëndësi ka a do të jetë Zhegrova, Muriqi apo dikush tjetër autori gola, pak rëndësi ka kush do të fillon nga 11, që ajo që është më e rëndësishme, Kosova ndoshta për herë të parë në këtë kampanje eliminatore ka qenë një për gjithë për një dhe mu për këtë arsye ka ardhur tek një rezultat pozitiv. Andaj për këtë arsye po them që Zhegrovën kisha pasur dëshirë ta shoh në fushë spaku në pjesën e dytë, duke ditur që djaloshi i tani më edhe i Juventusit sot e ka datëlindjen, i mbush 27 vite me srasë urojmë shumë shëndet dhe fat edhe ndoshta ai të jetë autori i golit për na çuar në botëror. Me të drejtën, pasi që e ka ditëlindjen, ndoshta edhe do të dëshiroj më tepër, për ndryshe secili lojtar, kush do qoftë ai që do të shënon nga kapiteni dhe sulmuesi kryesor Vedat Muriqi, Aslani, pastaj e kemi aty me Gjasë Muslin, por edhe lojtarë tjerë, mos i përmendit tash emrat e formacionit, kush do tjetër që do të shënon, ne do t'i gëzohemi njëjtë dhe po besoj kjo është një ngjarje që po i bashkon shqiptarët përsëri, derisa para pak kohësh na bashkoi kombëtarja shqiptare, sa herë që luante në Evropian apo në ndeshje të forta, siç është ajo edhe me Serbinë, po edhe me Greqinë, po ku e di unë, ndeshje tjera, atëherë të gjithë ishim bashkë dhe po besoj edhe këtë radhë, domethënë të gjithë jemi bashkë, vetëm se tani e kemi në flamurin Dardan, që në realitet e kemi thënë disa herë jemi një, e kemi dëshmuar që jemi një, po jemi për momentin dy organizma të veçantë, edhe për atë arsye po na krijohet kjo mundësi spaku të gëzohemi me njërin skuadër kombëtare. Andaj më vjen mirë që është një mobilizim i tillë edhe tek futbolldarët spaku shqiptar atje apo tek mediat në Shqipëri, por me ju thënë të drejtën pres një numër të konsiderueshëm edhe të tifozëve kuqezi, por edhe në përgjithësi nga Shqipëria të vinë, edhe nëse nuk kanë siguruar një bilet, atmosfera do të jetë fantastike në sheshet e Prishtinës, do të kemi 3 ekran gjigant që do të transmetojnë në kohë reale ndeshjen, atmosfera nuk do të mungoj. Por, të themi kështu, pasi që ne
nga Kosova, por edhe nga troje tjera, vazhdimisht kemi qenë pranë kombëtare shqiptare në ditët ndoshta edhe më të vështira të saj, edhe kur nuk kemi arritur me siguru një bilet, ne kemi qenë aty në sheshet e Tiranës apo kudo që kombëtarja i ka zhvilluar takimet. Andaj për këtë arsye po mendoj që ky është një rast i mirë që ndoshta është hera parë që të gjithë shqiptarët janë së kundër Turqisë. Themi kështu në zhargonin sportiv. Shumë fat për Kosovën sonde, Alban, faleminderit shumë që gjetët kohë që të flasim dhe të më jepni mendimet për publikun ton për këtë ndeshje që vlen sa për historinë. Falenderoj shumë. Faleminderit, punë të mbarë.